Muajt e izolimit sollën një rritje të ndjeshme të emigrantëve në qytetin bregdetar, veçanërisht atyre sirianë. Byllja kufive bëri që ata të mos kishin mundësi të udhtonin drejt vendeve të tjera të Bashkimit Evropian. Shumicës prej nesh na ka ndodhur që në rrugë të shikojmë të rinj që kërkojnë të shesin gjëra të vogla, si shami letre, me qëllimin që të sigurojnë jetesën. Por nuk mungojnë edhe ata të cilët kërkojnë para nga kalimtarët. Po kështu, episodet e pakonçme që kanë si protagonist këta emigrant sirian janë shndruar tashmë në normalitet. Rasti më i fundit është shënuar vetëm pak ditë më parë, kur sipas drejtorisë vendore të policisë Durrës, në lagjën nr. 4 të qytetit, pas një konflikti të çastit, ka mbetur i lënduar me mjet prerës thik një shtetas sirian me inicialet AM, rreth 23 vjeç. Ndërkohë, nuk ka asnjë reagim nga autoritetet për të marrë masa për normalizimin e situatës, me qëllim që të gjendet një zgjidhje për emigrantët e paligjshëm që lëvizin lirisht në rrugët e qytetit.